E Serbis Petar Petković ka deklaruar se në kuadër të masave qeveritare serbe, prej nesër do të filloj pagesa e drekës për fëmijet të cilët janë në kopshte dhe në shkollat filore në Kosovë. Petković, sipas Kosovo Online, ka deklaruar se rreth 17.559 fëmijë do të marrin këtë mas nga Serbia i ka parat. Si pas ti aty do të përfshien fëmijet në institucionet parashkollore dhe nëzëzën shkollat filore dhe të mesme. Këto para si pas ti do të dërgohen në për logarit e prinderve. Shuma në fjal është 5.000 dinar për fëmi apo 22.50 euro. Gjdo muaj pasarës, a i thot se pagesa do të bëhat deri në datën e 5 muajt. Si pas Petković, iden për këtë mas e ka sjell presidenti sërb Aleksandar Vučić. Në vazhdim do të ndrojmë temë të informacioneve.